Kanë kaluar vetëm pak dit dhe krye qytetit i rikthejt një ndeshje tjetër derbi. Në Selmanës Tërmasi, Dinamo e vëndit të tret në renditje do të tentoj të arri partizanin kryesues. Jemi tre pikë mbra partizanit, duke pas parasysh që ne vim nga një umbje dhe partizani vim nga një barazimi, dhe mendoj që ajo që ka më shumë rëndësi në këtë takim është që situatat mos mere me tension nga ekipi onë, sepse u pa dhe me, me Tiranën, që patë momente tensioni në aspektin e kërkimit të rezultatit dhe kjo është një nga faktorët që ne dikoj negativisht. Por të kush duket se nuk do të pranojnë ndryshimin e pozicionit si pas Asan Likës, duke kërkuar fitore në pas një humbje dhe një barazimi. Kërkuar që vedhëm të më... përveç saj është dhe një moment që ne duhet të vazhdojmë të jemi një to në pozida. Sigurisht duke zhvilluar ndeshje të mira, vazhdimësinë këtyre lojrave por të ta këmë, dhe me rezultate. Përveç Paulin dhëmbit të ndërshkuar me karton të verdh për Partizanin rrezikon pjesëmarrjen dhe sulmuesi Arber Arbilalia i dëmtuar në stërvitje, ndërsa për Dinamo nuk do të jetë me sfushori Sokolishka.